Hamd falënderime tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familin e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm dhe mbi gjitha tha që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, Allahu Gjeleshanu na nderoj të prezentojmë në këtë ditë të gjumas e fundit të Shabanit, ditën dhe natën e Ramazanit, kësaj hedije të veçantë që Allahu Gjeleshanu e nderon këtë ümet për çdo vit, këtë shkollë të veçantë me të cilën Allahu Gjeleshanu dëshiron që ky ümet mos të qëndron në pikë, ky ümet në vazhdimësi të avancohet edhe të lëviz drejt devocionit, drejt ngritjes edhe derejgjeve të cilat pa dyshim se pak kush i arrin jashtë Ramazanit. Për atë e falenderojmë Allahun Gjeleshanu që na i mundësoj gjithë neve këtu që jemi edhe gjithë vëllezërve dhe motrave kahdo që jenë, e besoj se ton e dim se në ditët e kaluara, në netët e kaluara, jo pak njerëz kanë bërë dua, qysh edhe kanë bërë edhe të parët tanë, edhe e kanë falenderu Allahun Gjeleshanu për prezencën e tyre në Shaban, por sa prej tyre sot ndoshta nuk janë me ne, e ndoshta disa edhe nuk do t'jenë edhe nesër me ne, duke qenë edhe sot ndoshta me ne, vesh një Zot e din, por pa dyshim se dhunti edhe nimet i madh është kur Allahu Gjeleshanu në ka nderu me Shabanin, po edhe në e ka mundësu me e prit Ramazanin, e na me mundësën ishala edhe me prezentu nesër në te. Por ajo që mendoj se vërtet është e veçanta fillimi i këti Ramazani është mu nata e santit. Mu kjo natë për të cilën edhe e dini se pejgamberi alislam ka njoftu dhe ka thonë, idha kanet awalu lejletin min Ramadan, sufidet el shejatin. Thëtë, kur t'jetë nata e parë e Ramazanit, e që është vërtet diçka e veçantë, thëtë do të prangosën djajtë, edhe ma shkurt e gjindë e tërbuar, edhe në të njëjtën kohë do të hapen dyrët do të mbyllen gjitha dyrët e xhenemit, edhe nuk do të hapet asnjëra prej tyre. Do të hapen dyrët e xhenetit krah e krah, edhe nuk do të mbyllet asnjëra prej tyre. Edhe do të thret një thirrës, një prej melekëve të veçantë që Allahu e ka zgjedhur për këtë natë, edhe do të na drejtohet neve, ha, njerëzimit mbar, besimtarëve mbar, ya baghi al-khairi aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir. O ti që e dëshiron të mirën, eja edhe angazhohu. E ke me një fjalë një rast të artë, një rast të artë në të cilin e dim se vërtet veprat shpërblehen mënyrë të veçantë. Shpërblehen mënyrë të veçantë. Për atë edhe na thret ky thirrës, o ti dëshirues i të mirës, eja me një fjalë edhe angazhohu në këto ditë dhe net të veçanta, të cilat pra i ka dëshiruar shumë kush, po ndoshta nuk i ka arritur. Po edhe ti që je dëshirues i të keqes, thot ndale veten se është momenti i fundit, mo të kuptosh, ta dish se vërtet jeni të shtremtën, edhe prandaj nëse edhe në këto ditë dhe net nuk e frenon veten, nuk e ndal veten, atëherë kur? Ndalu spaku tani në këto ditë dhe net, edhe mos vazhdo me këmgull, mos këmgull pra në të keqen, mos këmgull në aspektin e errësirës në të cilën eventualisht inshallah je vetëm përkohësisht e nuk e ke më shkurt pra një periudhë të gjatë. Edhe më shkurt kjo çështje thot pejgamberi sa në fund për çdo ditë, edhe net të këtij Ramazani në cilin do të prezantojmë Allahu Xhelashanu liran rob nga zjarri i xhehenemit. Diran rob të cilët e kanë merituar dënimin në zjarrin e xhehenemit, por e kanë pas megjithatë besimin, e kanë pas tauhidin. Prandaj po kanë merituar ndoshta xhehenem, kanë merituar dënim të caktuar, ha, për kohë të caktuar, po nga mëshira e vet Allahu Xhelashan në këto ditë net të Ramazanit për çdo nat pra liran, ha, robër të cilët edhe kanë merituar dënimin, e ndoshta edhe kanë marrë për një kohë të caktuar, po Allahu i fal edhe i liran, sepse megjithatë e kanë shahadetin, e kanë besimin e shëndosh, i kanë inshallah imanin, e që e lusë Allahu Xhelashanu vërtet që asë njëri prej nesh mos më nasë provu me denimin, po në të njëjtën kohë nëse eventualisht edhe na sprovon, edhe meritojmë eventualisht denimin e ti, spaku gjatë tyre ditve dhe netve, Allahu Xhelashanu të abën për atyre të cilët do t'i falin, inshallah.
është pra muaj i veçant, është pra hedije e veçant, të cilën ish dashtë se cili prej nesh me e trajtu mënyrë të veçant. Kemi ftu vetën edhe juve qysh në javën e kalune, që na në këtë natë të santit mos me prezentu rasisht. Mos më na mbri kjo natë duke mos e ditë se erdhë kjo. Mos më na ardhë natë e Ramazanit, mos me prezentu nesër, a vetëm domohon duke pas parasysh aspektin e çështjes së zhvillimit të normalitetit apo të aspektit të rutinës, po me qenë mashkur secili prej nesh të përgatitur duke e pas planin secili prej nesh se si do ta kaloj jo vetëm veç çdo ditë, po si do ta kaloj çdo orë do të këtyre ditëve edhe netëve të Ramazanit. Ata të cilët pra janë të vëmendshëm vërtet mundohen që këtë Ramazan me e bërë Ramazan të reflektimit, Ramazan të asaj që vërtet edhe Allahu dëshiron prej nesh, sepse sa herë përsërisim, Ramazani agjerimi nuk e ka synimin që vetëm ne të durojmë nga ngrënja dhe pirja, po është leallekum të tekun, 183 ajeti të bëhat i surës El Bekare, që ju të avansoheni në devoçmëri, që ju të levizni në devocion, mos të qëndroni në pik, mos të thët askush për juve se në mujësha një qëshë gjenetit atje me gjithë. Mujësha me fitu një qëshë gjenetit, aj që me ndonë vetëm për një qëshë, e dim se vërtet vështir e ka që me arrit atë. Por ne dohet me ditë se Allahu Gjereshanuhu gjitha gjenetit, po edhe Firdeusin për ne e ka kriju. Edhe pejgamberi sa na kaftu siç e dim, fa idha sa'altumullaha fas'alul firdaws al'ala, nëse kërkoni prej Zotit, ajo është bujor. Mos kërkoni pak, kërkoni shumë, kërkoni më të lartën, kërkoni pra çka xhenetin firdaws, nuk është diçka e paarritshme, për ne Allahu e ka kriju atë. Ramazani është ai i cili neve na stërvit për firdaws. Na kalit më shkurt edhe na stërvit e na ushtron që ne vërtet me arrit inshallah firdausin, nuk është ai i paarritshëm. Por ata të cilët, po them prap, janë të pavëmendshëm, vërtet nëse i kanë synimet e ulta, nëse i kanë synimet me një fjalë të thjeshta edhe të shkurta, ata vërtet rrezikohen që ndoshta mos me arrit as atë qoshin e xhenetit. Inshallah Allahu xhirson vërtet na bën prej atyre, pra që me agjeru këtë Ramazan çysh ka porosit pejgamberi sa men sa me Ramadane imanen wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadith që transmeton Buhariu dhe Muslimi ku pejgamberi sa porosit edhe thot ai që agjeron Ramazanin me bindje të plot në llogari, në aspektin e asaj se Allahu xhëshan ka më shpërblyj dohet agjëruesin, edhe duke i bërë këto llogari vërtet me vëmendje, jo shkeleshko. Thotë të tillit bini lah kan ju fal gjunahet e të kaluara, gjunahet që i kemi bërë gjatë 11 muajve që a i lam prapa. Inshallah Allahu xhëshan na bën të gjithëve sepse asnjëri prej nesh nuk jemi patu, po na bën që këtë Ramazan me na qenë Ramazan i tillë që vërtet gjunahet e kaluara gjatë 11 muajve që i kemi bërë, vërtet me na ufshi ato, po nëse kemi eventualisht prej të mëdhave, prej gjunaheve të mëdha që këto duhet ditë me i trajtu në mënyrë të veçantë se ndoshta ky hadith nuk na përfshin, kura fjala e gjunaheve të mëdha. Për atë kemi ftu veten edhe juve gjysh në javën e kalune, mos të prezentojmë në natën e santit pa u shkarku prej atyre gjunahe. Ato gjunahe meritojnë pendim të u betë veçantë. Ato gjunahe duhet gjithë qysh mos me leju vetën me hyrë në Ramazan, a duke i bartë ato në supe tona. Kura fjala për të voglat, do shtë edhe suni numrojmë, jenë atë bitë e mëkatit, kemi lëshime gabime, gjunahe të mëdha mos prezentojmë në natër në santit, pa u pendu në njërë sinqer. Ato që kanë bëjnë me Zotin drejt për zdrejti, kuptohet, kërkojmë falje, edhe pendohemi sinqerisht, me dohet duke i premtu Zotin se nuk i kthehemi atyre ma. Po nëse është fjala për gjunahet që i kemi në mes veti, haqet që ja kemi njëri tjetrit, mos e lejoni veten sot pa i atroki derën, vllaut, motrës, edhe mja kërku halalin, eventualisht mja kthy hakun nëse ka të bën me aspekte materiale, ashtu me radhë, mos të hymë në Ramazan, e vërtet me na u damkos Ramazani ynë, agjerimi ynë, edhe shka me na u bërë ndoshta këto gjunahe, shkak që vërtet ndoshta me qenë prej atyre që shka thonë dhe pejamin sëmë se sa prej agjeruësve nuk kanë nga agjerimi i tyre pos durim nga ngrënja dhe pirja. Kur far kuptimi s'ka pra agjerimi i tyre, kur far bereqeti nuk ka agjerimi i tyre, kur far shpërblimi nuk do të ketë agjerimi i tyre, sepse janë të stërngarkuar pra me gjunahe, po edhe janë ata cilët edhe Ramazanin madje e damkosin me gjunahe, me thashe theme, me gjirak prej më të ndryshme dhe cilat, sa herë kemi përsit atë hadith me në lembjeda, kaule zuri val amele bihi, felejse lillahi haqetun fi enjeda ata amehu o sharabe, aj që nuk i len fjal të kota, bisedat boshe, dhe pruarit si pas tyre,
gjunah mas gjunahi, për fatkes, dhe të leta din se Allahu Gjeleshanu nuk ka nevoj që ajta ta len ngrënin edhe pirin e ti. Nuk është qëllimi agjerimit vetëm të abstenojmë nga ngrënja edhe pirja, po qëllimi pra është shumë e lartë. Agjerimi pra është një shkollë e terbijes, e edukimit, shkollë e cila pra vërtet është e veçantë edhe duhet ta marrim si të veçantë, duhet ta trajtojmë si të veçantë, po në të njëjtën kohë kjo realizohet kur ne vërtet jemi prej atyre që qysh edhe kanë njoftu edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se kur njeriu është agjerueshëm, edhe nëse vërtet është prej të tillë, atëherë do të jetë prej atyre që vërtet nuk bën, nuk bjen në mëkate, në lëshime, nuk e ngrit zërin. Nëse eventualisht dikush e shqetson, nëse dikush e sulmon me fjalë të randa e gjëra këto më të ndryshme, le ti thot inni mru'un sa'im, un jam një njeri që jam agjerueshëm, nuk kam muhabet me ty, nuk kam probleme, nuk jam interesuar me fjalë, me ngrit zërin, me ushty e gjëra këto të cilat për fat të keq jo të pak po na ndodhin edhe në Ramazan, edhe pse në të qështë kemi thonë edhe herë në kalune, vërtet, a, është fati madhë që Allahu Gjeleshanu pra në mbron nga krejt ato cytje, nga krejt ato dhe hëtë shtyrje që i kemi gjatë 11 muajve të kaluar prej shejtanve e gjinve të ndryshëm, gjatë Ramazanit jena të mbrojtur, edhe jemi mashkur pra ata të cilët lirohemi nga këto cytje edhe shtytje. Pra ndaj, përderi sa nuk i kemi këto, atër mos jemi ata cilët atë aspektin e unit ton, atë nefsin ton, cilin na duhet me bërë tërbije gjatë tërvitit, po si dhe mos në Ramazan, nëse këte nuk arri me bërë, nëse në Ramazan s'paku, kur si kemi edhe këto cytjet shejtanve, këtë nefsin ton që po kë vepron edhe në Ramazan, për fat të keq, kë e bënd vetën edhe për atë, se dikush mund thot, po shohë shumë njerëz që vërtet nuk janë në nivel as në Ramazan, e shofim se e ngrisin zërin, e shofim se vërtet vazhdimisht janë në zënka, vazhdimisht e pengojnë tjetrin, a, shpifin, përgojojnë, gjëra këto, po këto jenë rezultatet e nefsit tonë që e kemi brenda, e i cili po a i vrepron edhe në Ramazan, a i e bënd vetën edhe në Ramazan, nëse ne nuk e bëjmi tonë në te, nëse vërtet ana e shpirtit, ana e qilit nuk nga dhjen, pra ndaj kësaj të tokës, sepse po ne jemi edhe tokë edhe qil, por inshallah don Allah gjërshan, nëse jo në Ramazan, atëherë kur do të nga dhjen qilin dhe i tokës? Vërtet e lusë Allahun Gjeleshanu së cili prej nesh që pra në Ramazan me qenë njerës qelor që lëvizin në tokë, inshallah dënë Zoti Gjeleshanu e jemi për të tilve edhe e tregojmë shembulin e agjerusit, edhe në fund të Ramazanit dalim faqe bardë, edhe e meritojmë pra hyrje në gjenet prej derës e rejanit e cila është dere veçantë, e për të cilën edhe pejgamberi sa më kanë njoftu se për mes saj kanë me hyje agjerusit në gjenet, kur do të hynë i fundit i agjeruzve, do të mbyllen ato dyre dhe ajo derë, edhe nuk do të hynë mo askush për mesaj. E lusë Allahun që vërtet, se cili prej nesh, me qenë për të tilve, edhe me nabërë Allahu Gjeleshanu, ata të cilët do të reflektojnë pra në Ramazan, do të jemi tjerë nga ajo shfare kemi qenë në Shaban, tjerë nga ajo shfare kemi qenë në muajt e tjerë, po edhe inshallah të akumulojmë asi energjie e cila do të në mban bandej edhe për 11 muajt e arshëm. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, fastaghfiruhu, innehu samiun mujib.